Miq të dashur, me këtë pajisje sot së bashku me Dorin nga BCTV do t'i drejtohemi moshës së mesme dhe lart, apo jo, për t'u rikthyer atyre vitalitetin edhe aktivitetin që është, duhet të themi, i munguar. Pa tjetër që po, Niki, përshëndetje, është kaq bukur për mua të prezantoj dhe njëherë sot produktin kaq të dashur për ju. Është pikërisht produkti Vita Rider, që edhe si vetë ka edhe emrin Vita Rider, ju rikthen jetën dhe gjallërinë në trupin tuaj. Të lëvizësh do të thotë jetë, ndaj edhe doktorët dhe mjekët e ndryshëm na e këshillojnë shpesh, por kryesisht moshat e treta, njëherë nga dielli fort e njëherë nga shiu i fort, i eliminojnë këtë lëvizje, e eliminojnë lëvizjen që duhet të bëjnë gjatë ditës drejt 30 minutëshit me patjetër, edhe mund të spostohen tek aktiviteti i jetës tyre 5 deri në 7 minuta lëvizje në ditë. Doktori ju këshillon të lëvizni gjatë, të merreni me një sport dhe aktivitet, por në qoftë se ju nuk keni kohë apo mundësi për ta bërë këtë, ne ju rikthejmë lëvizjen, gjallërinë dhe ecjen në shtëpinë tuaj, në rehatinë e divanit tuaj, falë Vita Rider, që aktivizon edhe duart edhe këmbët njëkohësisht. Ky produkt i cili ju rikthen edhe gjallërinë në trup, patjetër edhe në mendje, një shëndet më i mirë, një, le të themi, një trup me forma më të bukura, sepse do t'ju ndihmojë të humbni edhe peshë, kështu që në qoftë se jeni në moshën e tretë, apo nëse keni mungesë aktiviteti në jetën tuaj, qëndroni me telefon në dorë, sepse ju pret një super ofertë. Besoj se është nga ato ofertat e verës, ë? Që rezervojmë posaçërisht në vilën tonë. Unë po ndaloj, sepse duket si e thjeshtë, po në momentin që të aktivizon edhe duart, edhe këmbët, të bën ujë në djersë, ky produkt, pra Vita Rider, që aktivizon duart dhe këmbët në të njëjtën kohë. Në këto momente vjen në shtëpinë tuaj për t'ju sjellë fitnessin, shëndetin dhe rehatin pikërisht aty, në divanin tuaj, në një super ofertë verore. Në këto momente, nga çmimi më parshëm 9990 lek, ju e përfitoni për vetëm 7990 lek. Transporti është totalisht i mbuluar nga BCTV dhe ky produkt i cili paloset kaq thjesht, vendoset lehtësisht poshtë krevatit tuaj, mbrapa derës, nuk do t'ju zoj absolutisht vend, por thjesht do t'ju sjelli benefite në trupin dhe shëndetin tuaj, vjen në shtëpinë tuaj brenda 24 orëve, nëse ju dëshironi dhe telefononi tani në këto momente. Jam shumë e sigurt që ata që po na ndjekin janë duke përfytyruar veten në Vita Rider, duke bërë këto ushtrime të thjeshta dhe duke e imagjinuar se si mund ta kenë aty përpara edhe televizorit, duke na ndjekur edhe duke ushtruar, pse jo. Le ta shpjegojmë më nga afër se si funksionon Vita Rider. Vita Rider është projektuar pikërisht për këtë, Niki, që sapo the, për një rehati për të gjithë personat që ju mungon lëvizja në jetën e tyre. Nëse jeni një person i cili nuk bëni shumë aktivitet, qëndroni për një kohë të gjatë duke parë televizor, por keni probleme me shëndetin e tepruar, keni probleme me dhimbjet e kockave apo edhe me sistemin kardiovaskular, ju mungon pikërisht lëvizja në jetën tuaj. Mjeku ja u këshillon gjithmonë të ecni e të lëvizni, por një herë, siç e thash pak më parë, është koha me shumë shi, një herë është me shumë diell, duke gjetur justifikime të ndryshme, por me shëndetin nuk ka shaka. Prandaj ne sjellim këtë produkt i cili është i projektuar pikërisht për këtë arsye.